Aksidenti i së premtës ngriti numrin e të vdekurve në 19 vetëm në rajonin e Prishtinës që nga janari. Por pa e logaritur korrikun fare, policia raporton se 54 persona kanë vdekur nga aksidentet e trafikut, 4 më tepër se vitin e kaluar. Ngritje pati edhe në aksidentet me të lënduar. E se puna u shtua sidomos 2 muajt e fundit e konfirmon edhe klinika emergjente pranë ÇKUK-s. Në muajin korrik arrin numri 584 të lënduar, prej tyre i kemi të konfirmuar të vdekur në klinikën emergjente 5. Nga rastet e shumta të ekzaminuara në këtë klinik, Lenjani ka detektuar 5 shkaktarët kryesor përveç mos përfiljes së rregullave të komunikacionit. Përdorimi i telefonave mobil, një prej shkaqeve kryesore. Në dy është përdorimi i ushqimit të gjatë vozitjes, të më thonë ushqimi shpejt. Në tre, si shkak kryesor është përdorimi i alkoholit dhe mjeteve stimulative. Në katër kemi përdorimin e muzikës, dhe më thonë gjatë ndrimit të CD-ve. Dhe faktori 5 konsiderohet një prej faktorve smundjet kronike, dhe më thonë. Këto fenomene i konfirmon edhe policia e Kosovës, e cila shpëndan edhe fletushka informuese. Në komunikatën e dërguar, forcat e rendit thonë se gjatë sezonit veror janë duke u shqiptuar masat të repta ligjore për kundërvajtësit.